Ka edhe nga ta kandidatë të cilët një qanë kryetar bashkia që kërkojnë mandatin e 6 dhe të 7. Tani sa do mirë ta këtë bërë punën një kryetar bashkia, ka nevoj për ndryshim bashkia në fjallat atë të cilët ishin, në mos gaboj socialistët në rastin konkret. Gëzim? Po, në rastin konkret janë dy përfaqësues të Partisë Socialiste, që si që shoh unë tani për mua dhe një krye bashkia që qëndron për herë të tretë në detyrë, është e tepërt, sepse ka dhënë për mandatin e parë, atë që s'ka mundur ta bëjnë mandatin e parë, ka arritur ose ka mundur ta bëjnë mandatin e dytë. Në mandatin e tretë, çfarëdo që të bëj, patjetër unë them që shanset për korrupsion janë shumë më të mëdha se sa në mandatin e parë apo në mandatin e dytë. Tani kur flasim pastaj për mandatin e 6, të 5, të 4, sado që të jetë, padyshim këtu pastaj flasim për një mungesë totale demokracie, një mungesë totale sa i përket meritokracisë, sepse unë mendoj që bashki të tilla si që kanë padyshim emra të kandidatëve shumë më të mirë, emra që mund të vinë edhe nga për shembull tek Partia Socialiste mund të vishin dhe emra shumë nga rinia, nga freshja, apo jo. Mund të vishin dhe emra edhe nga bazat që të orientoheshin dhe të kishim emra të ri, por kemi sërish një emër i cili njihet për vite që është në atë pozicion, siç është zoti Termet Peri, që është në mandatin me Sadiun të 6-tin. Po, ja, se gjeta ato është kryebashkiaku i Maliqit, Gëzim Topçiu. Gëzim Topçiu. Është Adriatik Zotka, i cili e ka marrë i Poliçanit, kërkon mandatin e 6, Mehmet Peçi i Tepelenus, Jorgo Goro i Himarës, kërkoj mandatin e 4. Jorgo është ke i 4. I 4, po, më pak. Kam... Po mirja, të marim dhe anën tjetër të medaljes Gëzim, që fa i kanë ata që populli voton? Tani, qiko, këto janë për zona që, i vendos po, partia, për zona që po flasin, dhe... prandaj thash duhet dhe pak meritokracia, jo. Sepse për zona që po flasin, janë zona që njihen si të majtë ose si bastione. Kupton që Partia Socialiste këdo të vë aty, pa dyshim ka shanse më shumë se sa të fitojë se koalicioni që ka përballë. Kështu që unë besoj se nuk është shumë merit e kandidatit që votohet, pra nuk besoj se është tërmeti më i miri i gjithë zonës aty dhe nuk ka tjetër, dhe pa dyshim ky duhet ta vazhdojë për 6 mandate detyrën e tij si kryebashkiak. Është e tepër, pa dyshim është e tepër, sepse duke folur në një anë që duhet të japim hapësirë të rive, vetë kryeministri flet shpesh për shanset e barabarta, për mundësi që duhet krijon për të rit, atëherë këto mundësi pa dyshim do të ishin dhe nga vetë kryeministri për raste të tilla siç është apo zgjedhjet për kryebashkiak. Shanset që aty të vendosë një njeri me intelekt, njeri i papërfolur, një njeri që nuk ka pasur në dorë tendera, sepse po flasim për njerëz që këtu kanë pasur në dorë tendera për 5 mandate me radhë. Okay. Ky mund të jetë mandati 6 që mund të marrë sërish, do vazhdohet sërish historia me abuzimet, me rrugët e me fondet. Kështu që nuk shoh ndonjë ndryshim që mund të sjellë të gjithë emrat e lartë përmendur në bashkinë që do drejtojnë edhe për 4 mandate të ardhshme nëse do fitojnë sërish. Nuk kuptoj argumentin. Po,